Por të vë, dje një vit më parë, shqiptarët mësuan përmes një statusi në Twitter të sekretarit amerikan të shtetit se ish presidenti dhe ish kryeministri i tyre ishte shpallur non grata nga SBA për korrupsion. Ju një ditë më pas dollët në një konferencë për media dhe deklaruat se do të vini në një farë mënyre në vëndin njëtetin tuaj përmes një gjyqje që do të kishit pra në vazhdim dhe do të ambani të larkë partin demokratike nga kjo qështje. Partia demokratike duket se nuk shëndroj larkë se qështje pasi letemi zhvillimet tashmë dijen edhe pas vendime që mori Zoti Basha në 9 shtator, po me gjyqjen në Francë, çfarë po ndodhë Zoti Berisha? Me gjyqin në Francë po e ndjek me shumë angazhim avokati im të cilit unë i kam dhënë besimin e plot. Por, siç kam njoftuar, janë faktor pro dhe faktor kundër. Meje. Kundër meje është fakti se as unë dhe as sekretari i shtetit nuk jemi shtetas francez, por tani mund të them dhe diçka më shumë, se nuk jemi shtetas të hapësirës bashkimit evropian. Dhe kjo nuk është në favor. Nuk është në favor dhe fakti që sekretari i shtetit është personalitet me imunitet. Në favor timin janë dy faktor. Faktori se në një parim ndërkombëtar, nuk mund të them se është një ligjë, ta themi i sankcionuar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara që të marrë vlerë universale, por një parim ndërkombëtar shpifja dënohet aty ku del. Pra, edhe në Shqipëri mund të dënohej. Po imagjinoni ju, të hapish gjyqin në Shqipëri, edhe në Shqipëri mund të dënohej. Aty ku del, ku njerëzit e ndëgjojnë, e lexojnë dhe ti je viktimë shpifjesh. Pra, kjo është një parim. Së dyti, vërtet, sekretari i shtetit është zyrt, është pa diskutim njëri me imunitet. Kjo nuk mund të mohohet. Por, shpifja në themel nuk hyn në veprimtarinë zyrtare. Nuk hyn në veprimtarinë zyrtare. Për shembull, në Kushtetutën e Shqipërisë ka një nen i cili thot, deputeti është përgjegjës para ligjit për shpifjen që bën, që mund të bëjë në parlament. Mbrohet deklarata e deputetit plotësisht nga ligji dhe kushtetuta, por nuk mbrohet shpifja që mund bëjë deputeti ndaj cilit do qytetar apo koleg në parlament. Por kjo tani metet në diskrecionin e gjykatësit. Se si do vendos gjykatësi, nuk e di. Por, unë mund të them ju se procedura gjyqësore është e pandër prerë, do jetë e pandër prerë. Unë, në qofë se këto faktorë dalin kundër meje, sepse unë të më thotë që ti nuk je shtetas. Nuk e di a do thotë apo, po them, azamë. Nuk je shtetas franceze, apo nuk je shtetas i hapsirës bashkimit europian, çka do të bënte të përshtatshme edhe gjykatat nërkomtare të Strasburgut dhe Luxemburgut, po tisha, e Luxemburgut, në falë, e Luxemburgut, atëherë, pasi të studioj përgjigjen, këshilohem me avokatin tim, do shoh hapësira të tjera dhe unë do vazhdoj në dy rrugë ndjekjen e problemit. Rrugën ligjore
gjyqësore dhe rrugën e transparencës, e cila ka ecur, janë gjerë sot mbi 45 publikime në mediat e Shteteve të Bashkuara në tërësi dhe në disa vende tjera, të cilat kanë faktuar se nuk ekziston asnjë provë fakt dokument për atë vendim, se është i mirëfillt politik. Politik. Po, pra, është përdor ligji për qëllime politike bazuar në shpifjet e